doja të thoja me një mesazh që kam brenda meje. Pse gjithë këto nena, gjithë këto baballa, vëllezër o motra, mos t'i harrojnë vajzat e tyre në rrugët e Italisë. Më kujtoj ditë e para, pasi mbarova të dilje që dola nga rruga, kisha frikë të merja të tërgoja, të merja telefon prindrit e mitë, thoja, alo babi, mund të vi në shtëpi? O, alo babi, jam gjallë. When I entered in the car, my eyes were full of tears. I didn't cry, because everyone seemed happy that day, except for my father, that didn't have his smile in his lost face. They advised me not to turn my head back, because Senior said that you'd keep thinking about family, even in the groom's house. Hello. Pa. Ja, sa unisëm, vlajzi. Gjithë shkanë regu. Po. Takojemi tek stacioni i trenit, mirë? Ajde, qao. Ajde, i kemë lasë. Ajde. Alo? Të përje kafe? Gjede, qa bërë dhimë? Të e zhjidhëm këtë më abecat. Qa po? Tjetër. Tani, këtë më jetë më të kegjën. Një johemi, sa më shpejtë, më bëtë presë, e? Mirë pashim. Këtu nuk fitohen leket, kolaj. Ti do të dalësh që sënë të punosh. Po, unë jam gati të punoj, më genti. Unë dua vetëm që ne të dytrim bashkë. Ti me do mua? Shumë. Atëherë, do të dalësh të punosh sënë të bashkë me vajzat e tjera. Do të bësh prostitutë. Prostitutë. Kurën. Kurën! Kurën! Kurën!